Korea e Veriut është vendi më izoluar politikisht në botë, ai shihet edhe si misterioz. Madje udhëhesi i saj Kim Jong vjet shpeshherë në qendër të vëmendjes për shkak të vendimeve të tij lidhur me raketat bërthamore dhe kërcënimin që ai paraqet për botën. Kim shihet si një diktator i dashur, e shpeshherë të rikthe në kohën e Shqipërisë komuniste, ku lideri Enver Hoxha duke si një udhëheqës shumë i dashur, ku madje qytetarët qanin për të. Por realiteti ishte krejt ndryshe. Kjo video është një deja vu në Tiranën e 25 viteve më parë. Në të paraqitet kryeqyteti korean, Pyongyang, me 3 milion banor, një pamje siguruar nga hapësira. Çdo gjë është shkret, rrugët, stadiumi, ambasada dhe jo vetëm. Jeta duket e mbyllur, sikurse në periudhën komuniste, kur të gjithë jashtë kufijve shiheshin armish. Jo vetëm kjo shkret të tjerë, por edhe paradat e organizuara nga diktatori të rikthehen pas në kohën komuniste shqiptare. Por kush ka kurishtje mund ta shoh pa frikë, sepse e shkuara të ndihmon të ndërtosh të ardhmen.